Përshëndetje, përshëndetje dashumisht, takohemi së bashku këtë mesdit, jemi live me Pajgjum këtu në Report TV, ku mesditën e sotme do cilim historinë e 31 vjeçarit Ani Gurit, dashumisht, njëri i cili fatkesish gjatë një aksidenti në punë u paralizua. Vetëm për para disa jave, nëna e tij ka qenë në këtë studio dhe ka kërkuar ndim, dhe falë teleshikusve, bashkëpunëtorve tani është ofruar ndim 31 vjeçarit. Por mesditën e sotme do cilim në fokus historinë e një 42 vjeçari nga Vlora, i zhdukur në shtetin italian, një tjetër informacion ka ardhur për Sadik Qepin, dashumish, një emigrant i cili jeton në shtetin italian, pretendon se përpara 2 viteve e ka takuar Sadik Qepin në Itali dhe të tjera shenja jete i jepen për 42 vjeçarin. Ndërkohë, mes ditën e sotme do të cilim një tjetër rast urgjent, dashumish, bëhet fjalë për Anisa Oshafin, 22 vjeçare nga Pogradeci, e cila është larguar nga shtëpia në datën 11 maj dhe drejtimi është i paditur. Pas pak me mua në studio do të jetë bashkëshorti i saj për të treguar këtë histori si u mbi kontaktet me bashkëshortin shorten me shpresën për të marrë një lajm pasi ata janë prindër të një djali 4 vjeçar. Por e nis emisionin me Ani Gurin, 31 vjeçari nga një fshat i Korçës, dashumish, i cili ka qenë vetëm përpara pak ditëve në studion e emisionit Pajgjurm. Ani Guri ka qenë emigrant në shtetin grek dhe fatkesish dhe në vitin 2017, përpara 5 viteve, gjatë orëve të punës, ai pëson një aksident dhe mbetet i shtrirë në krevat që prej vitit 2017. Pozicioni i shtrirë në krevat solli plagë të rënda dhe të mëdha në trupin e tij. Nëna e tij ka qenë në studio zonja Safete Guri, e cila ka kërkuar ndihmë për një krevat dhe një dyshek të posaçëm për të birin dhe një mjekim të specializuar në një nga spitalet private këtu në Tiranë. Fatmirësisht këto gjëra u realizuan dhe ne urojmë t'i kemi shërbyer si emision Ani Gurit, por për gjithë ata që nuk na kanë ndjekur, ne do t'i japim një material, kush është historia e Ani Gurit, si ka ardhur në studion e emisionit Pajgjurm dhe rikthehemi. Një aksident i rënd teksa punonte për një firmë që priste dru në pyll rezultoi fatal për 31 vjeçarin nga Korça Ani Guri. Djaloshi kishte emigruar në Greqi që në moshën 14 vjeçare për një jetë më të mirë, por kurrë nuk e kishte menduar se një ditë jeta e tij do të shkatërrohej nga puna në emigracion. Pema që ai preu e përplasi fort, ku për fat të keq i dëmtoi krahët dhe shtyllën kurrizore. 31 vjeçari përfundoi në koma në spitalin e Edesës, ku më pas u dërgua me urgjencë në Selanik. Dëmtimet ishin të mëdha dhe mjekët kryen ndërhyrje në shtyllën kurrizore, por shpresat për të gëzuar një shëndet të mirë ishin shuar. Nëna është ajo që kujdeset për të birin e saj. 54 vjeçaria Safete Guri erdhi në studio në emisionin Pajgjurm me një apel për ndihmë. Djali nuk ka një krevat të posaçëm. Jo, jo. Që ndoshta një krevat enkas. Një dyshek me ajër. Me ajër mund ta ndihmoj. Po, që ato plagë mos hapen shumë në trup. Dhe kjo është e rëndësishme. Dyshek me ajër, po nuk munde. Për t'i bler asnjë dyshek. Nuk munde. Djalit me pamper se mbaj. Ato mjekimet i marr. Djalin e çoj në Korçë një ditë po, një ditë jo, që merë sorume, se gjendja i përkeqësohet, si jam mirë, thotë. Ankohet. Ankohet. Mua më thejmë në zemër, kur ma ankohet djallë. E të besoj. E ke djallë. E kam djallë dhe më thejmë në zemër. Unë nuk e duroj do të përqatë të bëj. Keni trokitur në për institucione? Po nesë në apet dera. Spitali është shtetëror dhe nuk kapet. Kush do mendoj për ne? Aksidenti i kushtoi shtrenjtë të riut nga Korça, jeta e të cilit është mbyllur brenda 4 mureve të shtëpisë. Me ndihmën e një karroce me rrota ai mund të kryejë lëvizje të pakta. Pjesën më të madhe të kohës e kalon i shtrirë në shtrat, ku dhe nga të qëndruarit ashtu janë hapur dhe plagë në trup. Nuk më prish punë se jam në karrocë. Në karrocët ky ishte fati tim. Kërkoj do një gjë të madhe që të kërkoj të them dua shtëpi apo dua do një, si ta them unë, do një 50.000 euro. Dua një ndim shumë të vogël, se edhe plagët që i kam, po të vete në spital që të mjekohem, që të kurohem. Po? Më mbyllem shumë shpejt, edhe e marrë veten prapë që ty më ka rotë të që të ashtu.
Unë të një që i mjekoj veçën me petadine dhe me ujtë oksigenuar, qarë me ato do mbyllën plakët. Edhe po nuk pate një krevat që ta kesh të regull, ta kesh të mirë, që të flesh në divanë, betë. Edhe si që rriun me kotë gjatë shtrirë. 31 vjeçari ka nevoj për një tjetër ndërhyrje kirurgjikale, ndërsa shpresat nuk janë shuar ende. Është historia e Ani Guri, dashumish 31 vjeçari i cili bëri një apel nga studio e emisionit Pa Gjurmë. Fal të gjithë teleshikuesve, shqiptarve, bashkëpunëtorve, ju mundsuam në fund që Ani Guri të ketë një krevat dhe një dyshek të përshtatshëm pikërisht për pozicionin që ai qëndron, për plagët e shkaktuara tashmë në trupin e tij, si dhe një paketë një vjeçare kurimi në një nga spitalet private këtu në Tiranë. Unë dua të falenderoj edhe emigrantët, të cilët janë lidhur me Anin dhe kanë ndihmuar 31 vjeçarin. Krevati dhe dysheku ju çua nga gëstari Frar Trista vetëm përpara pak ditëve Anit në shtëpi, ndërsa vetëm përpara dy ditëve Ani ka udhëtuar së bashku me nënën e tij, kanë ardhur këtu në Tiranë dhe ka qenë sërish gëstari Frar Trista i cili i ka shoqëruar në spitalin privat, aty ku për një vit ai do të mjekohet dhe do të marrë mjekim falas. Do ndjekim këtë material dhe rikthehemi në studio. Rasti i djalit nga Podgoria preku zemrat e shumë qytetarve, të cilët dhanë ndihmën e tyre për 31 vjeçarin. Pas apelit për ndihmë në studion e emisionit Pa Gjurmë, një lajm i mirë mbërriti në redaksi. Deri pak ditë më parë, i riu nga Korça kishte hasur vështirësi për të marrë ndihmë mjekësore në spitalin rajonal, ndaj kjo ishte një nga arsyet pse ai kërkoi ndihmë në program. Sot për Anin u ofrua një mundësi, ai i kurimit të tij. Ka udhëtuar nga Korça për të mbërritur herët në mëngjes në Tiranë, ndërsa stafi i programit e shoqëron për në destinacion. Si u ndjeve kur more lajmin që do kesh një mundësi sot për kurimin tënd? Shumë mirë u gëzova të marrësh një lajm që të do kurohesh dashu. Mos gëzohesh. Je gati të nisemi tani të shkojmë në spital? Po, gati jam. Nuk i fshet dot emocionet, sikundër dhe gëzimin që i shihet në sy, për mundësinë që i është dhënë drejt një rikuperimi të shëndetit të tij, mundësi që i erdhi fal spitalit Hygeja në Tiranë. Bashkë me të, edhe nëna që e shoqëron kudo, ndihet dy fish e gëzuar. Ndodhemi në spitalin Hygeja në Tiranë së bashku me 31 vjeçarin nga Korça, Ani Guri. Sot do të jetë një mundësi më shumë për të dhe shëndetin e tij, i cili është përkeqësuar së tepërmi pas aksidentit tragjik që i ndodhi në Greqi. Prej shumë muajsh, i riu ka qëndruar shtrirë dhe janë krijuar shumë plakë në trupin e tij. Mirpo sot, pas konsultave, do të takojmë stafin mjekësor dhe së shpejti me një operacion i cili do të ndihmojë në shëndetin e të riut nga Korça. Le të shkojmë. Në pak minuta komunikua me stafin e spitalit ndërsa mësuam se 31 vjeçari do të shtrohej në sallën e mikrokirurgjisë, pasi duhet t'i nështrohej një ekzaminimi të plot dhe të imtësishëm të plagëve që janë hapur në trup nga qëndrimi i shtrirë për një kohë të gjatë. Të gjithë ishim në pritje, mirëpo në sytë e nën stafetes shihej sa gëzim dhe ankth në të njëjtën kohë. Jam në ankth, jam në pritje të përgjigjeve, çfarë përgjigje do na japin. Pozitive a negative, po unë uroj që të jetë një përgjigje pozitive, të bëhet më e mira për djalin, të bëhet më e mira. Dhe i falenderoj shumë të gjithë që po përpiqeni për shëndetin e tij. Jam si në ankth. Çfarë do ndodhë? Mjekja kirurge Erjona Sinani nisi ekzaminimin e plagëve në trupin e pacientit, duke marrë dhe kampione për të gjitha analizat që nevojiteshin. Doktoresh, nga këqyrja e parë që ju bët me pacientin, çfarë konstatuat dhe si do procedohet me të? Atëherë, nga vlerësimi i parë që unë bëra, duket që janë plagë ulcerative në zonën e kërbishtit, të cilat nuk janë trajtuar gjatë gjithë kësaj kohe dhe janë, në fakt janë sa di 4-5 që kërkojnë një trajtim të gjatë, kërkoj një përpunim nga ana kirurgjikale për të freskuar të gjithë zonën, e cila është me inde jo të mira, që ka nevojë për rigjenerim.
Trajtimi është i gjatë në të vërtet, por në këtë moment ne do të japim ndihmën maksimale duke asistuar nga ana mjekësore dhe duke e këshilluar për mënyrën se si do ndiqet në shtëpi. Nuk do jetë trajtim spitalor, por ndjekja do jetë në spital afër nesh. Do bëjmë një vlerësim të gjendjes së përgjithshme nëpërmjet disa analizave të gjakut edhe disa kulturave që do marrim nga plagët. Kërkon një asistencë në shtëpi dhe për fat të mirë djali ka një zonjë që është kujdesur për këto 4 vite, por prapë ajo ka nevojë për ndihmën tonë dhe këshillimin tonë. Ka nevojë për një suport në shtëpi, jo vetëm nga ana ushqimore, ushtrimet, vitaminoterapia, por kërkon edhe një ndihmë për një dyshek i cili ul presionin në plagë, për një suport i cili mund të vendoset në karrocë për të ulur presionin mbi plagë, në mënyrë që ato të kenë mundësi që të rigjenerohen shpejt. Shpresoj që do bëjmë më të mirën. Pas përgjigjeve të kulturave që u morën në plagët e 31 vjeçarit nga Korça, mjekja Eriona Sinani nis mjekimin. Duke qenë se gjendja shëndetësore e 31 vjeçarit nuk ishte agravuar, doktoresha konkludoi se mjekimi i tij në avans do të bëhej në kushte shtëpie nga nëna e tij dhe çdo muaj do të paraqitej pranë spitalit Hygeja për trajtim më të specializuar, në mënyrë që të bëhej një rikuperim i plot i të gjitha plagëve. Ndërsa prisnim që të dilnin përgjigjet e disa analizave që do të shërbenin për të kqyrur edhe më imtësisht gjendjen shëndetësore të Ani Gurit, 31 vjeçarin e vizitoi mjeku urolog pranë spitalit Hygeja, i cili këshilloi që pacientit i bëhe dhe një eko abdominale për të parë nivelin e infeksionit në traktin urinar, si dhe gjendjen e abdominalit si pasojë këtij infeksioni. Pacienti është me retencion urinar me kateter për 4 muajsh, e ndron vetë her pas here. Ka filluar infeksioni aty urinar, do ta plotësojmë me ekzaminimet që na duhen ne dhe të japim një mjekim të mirë që ta rregullojë. Mjekja specialiste konstatoi një infeksion në fshikzën urinare, por fatmirësisht infeksioni nuk ishte përparuar në organet e tjera të trupit. Atëherë tek arifi vumre problemet të infeksionit të fshikzës së urinës, pjesa më e madhe e rasteve të tilla vijnë si pasojë infeksioneve të zgjatura në kohë. Arifi ka 4-5 muaj që ka vendosur kateter urinar për shqetësimet e kryesore që ka pasur. Do tentohet sot për rikuperimin e funksionit urinues. Mjeku urolog do ta vlerësojë rastin në përgjithësi dhe do ta orientojë drejt të zgjidhjes sa më të mirë të mundshme. E rëndësishme është që ne veshojmë vetëm problemet të fshikzës së urinës dhe jo problemet të sistemit të tjera shoqëruese, pra veshkat janë shumë mirë, pjesa tjetër e barkut është shumë mirë, kështu që nuk ka ndonjë problem të rëndësishëm mjekësor. Pasi përfunduan të gjitha analizat e nevojshme, mjekët e spitalit Hygeja i dhanë 31 vjeçarit nga Korça mjekimin e duhur me të cilin do të operonte në kushte shtëpie deri në vizitën e radhës. Ndodhemi në ambientet e jashtme të spitalit Hygeja, jam këtu pranë me Ani Gurin, kemi përfunduar të gjitha procedurat paraprake, analizat e nevojshme dhe do të shikojmë më tej se çfarë do të bëhet për kurimin e tij të plot. Si stafi ynë, por edhe familja e Anit do të mbajnë kontakte të vazhdueshme me mjekët e spitalit Hygeja, të cilët do të na thonë në vazhdimësi se çfarë duhet të bëjmë, duke shpresuar në një rikuperim të plot të pacientit. Ani, nisemi tani? Po, nisemi. Si ishte kjo ditë për ty? Kjo ishte ditë e lodhshme, po ishte edhe e lumtur që erdha kurofa, mora një mjekimje. Na vjen mirë që e ndihmuam sado pak 31 vjeçarin Ani Guri. Dua të falenderoj edhe spitalin Hygeja, të cilët ishit të gatshëm për t'i dhënë ndihmën pikërisht Ani Gurit. Se ne do të mbetemi në kontakt të vazhdueshëm me 31 vjeçarin me shpresën për t'ia lehtësuar pak dhimbjen e madhe shkaktuar nga një aksident fatal në vitin 2017 në shtetin grek. Mirë, nga Ani Guri të dashumish do të kaloj në këto momente në një tjetër histori, do të flasim për një 42 vjeçar nga Dukati i Vlorë,
orës, Sadik Qepi e kam fjalën, i cili humbi kontaktet me familjen nëntorin e vitit 1998 nga Italia dhe më pas nuk dihet se çfarë ndodhi me fatin e Sadik Qepit. Jemi duke parë fotot, fotot realizuara para vitit 1998, kuptohet, nuk është dhe cilësia e qartë dhe e mirë, por shënja jete jepen për Vlonjatin në shtetin italian, ku dyshohet sa i mund të jetoj pikrisht në Itali. Ne ndjekim një material, një kronik, për të kuptuar se si ka humbur kontaktet Sadik Qepi me familjen dhe rikthehemi në studio. E diel, 29 nëntor 1998, ora 23 e mbrëmjes. Një grup shqiptarësh u nisën nga Orikumi i Vlorës drejt brigjeve italiane. Në mesin e 40 personave, në një skaf 5 metra të gjatë, ishte edhe Sadik Qepi. Djaloshin 17 vjeçar nga Dukati e përcolli babai i tij Alemi, pa e ditur se ajo do të ishte era e fundit që do e shihte të birin. Atë me snat dimri, deti e gërsuar dhe dallgët e mëdha, përplaseshin në gomone duke vënë në rrezik jetën e të rinjve. Mes vështirësive, ata mundën të mbërrinin në bari. Me të shkelur në tokën italiane, Sadiku telefonon në një kabinë telefonike xhaxhain e tij Naimin, ku i pohon se kishte mbërritur shëndoshe mirë, por se ishte pa dokumente dhe pa para. Kajkur me skaf, me Orikumi, raporti Orikumi, dhe kam mbërritur në bari. Në bari, ka telefonuar xhaxhain Naimi, dhe i ka thënë që unë kam mbërritur, mund të vish të më marrësh. Xhaxhai ka qenë në punë dhe do vonohesh dhe i ka thënë që në qoftë se mundesh merr trenin dhe hajde në Rom dhe këtu do të dal, do të presu. Në Rom ka jetuar Xhaxhai. Po. Kjo është edhe telefonata e fundit që ai bëri me një nga familjarët e tij, por nuk u mbërriti dot në banesën e Xhaxhait në Castellina Incanti. Ky tani kur ka zbrit në bari është bërë bashkë me një banor nga zonë Orikumit që e ka ndihmuar. Po. Që të prisnin biletën e trenit dhe që ka folur në telefon me Xhaxhai. Ai zotëria është larguar për të prerë biletën e trenit dhe i ka thënë vllajt që ti do më presësh këtu sa të pres biletën, sepse ishte edhe punë e policisë, duhet të rrinin sa më larg njëri tjetrit, mos të ishin të bashkuar. Ai ka shkuar për të prerë biletën dhe kur është kthyer, ka thënë sipas atij, ka thënë që nuk e gjeta më aty. Te stacioni në bari. Ky ka hipur në tren, ka vazhduar rrugën e tij dhe në Foggia thot. Rastësisht e kam parë nga dritarja në anën e kundër të shinave të trenit dhe ja bëra me dorë. Dhe ai më tha çfarë duhet të bëj tani. Vllai kishte thënë këtij zotërisë që ishte në tren, çfarë duhet të bëj tani? Ai ka thënë që merr trenin tjetër për në Rom. Dhe ka që ka qënë gjithë kontaktin. Nga denoncimi i bërë në policinë italiane, i riu shqiptar rezulton gjithashtu në skedën e të humburve edhe në emisionin analog në Itali, Kila Visto. Një dokumentar që është parë nga ju, është parë dhe nga ne dhe një prej personave të arrestuar, dyshoje se mund jetë vlaj juaj Sadik Qepi. Dhe që më duke ndjekur të emision, më shfaqë kjo person, kur me në pamje të parë ka shumë gjashmëri fizike me vllajnë, duke konsideruar dhe vitet pa tjetër, po tiparet janë shumë të përafta me maman kryesisht, po kemi gjashmëri qoftë dhe sigurës. Ndërkohë regjia në Wall do mundohet të më shfaqi pikrisht foton e personit i cili është arrestuar nga policia italiane. Ndërkohë, ky është personi, e dim që është shtetas shqiptar, por nuk është identifikuar dhe nuk dihet emri i tij. Më jepni pak në këtë moment e foton krahasuese regjia. Sadik Qepi foton që na ka vënë familja në dispozicion dhe foton e shqiptarit që dyshohet se është Sadik Qepi. Në vjen një rasti që diet njëri i jashtëm në këtë shkallë, por në çdo rast dyshimet tona janë që ai tjetër vllai. E kemi atë videon, pra kjo është video që është transmetuar dashur miq, bëhet fjalë për një lagje në Rom, kështu shkruan gazetari italian, ku dominon mafia shqiptare. Në mes të bllokut të pallateve, përballesh hapur me shpërndarësit shqiptar të lëndëve narkotike. Ndërkohë që jeni duke parë në plan një djalë që është shqiptar, ku familjarët dyshojnë që është Sadik Qepi. Shihet qartë në pamje se si ai ka një sasi kokaine në duar. Ja ky është momenti. Bëhet fjalë për një sistem të mirë organizuar nga shpërndarësit e drogës që kontrollojnë të gjithë territorin në këtë lagje në kryeqytetin italian. Gazetari investigativ e ndjek djalin në fjalë, pra shqiptarin që është shpërndarës i drogës, i cili e kërcënon me jetë dhe ndërsa largohet me vrap.
duhet të vdesësh, dëgjohet qartë në këtë video, momente që dëgjohet pikrisht në kronikën e lajmeve të transmetuar në një nga mediat italiane, ndërsa pas 5 minutave është njoftuar policia, ajo mbëri në vendin e ngjarjes dhe bën të mundur arrestimin e këtij shqiptari, ndërkohë që janë arrestuar dhe 25 shqiptar të tjerë në këtë aksion, të gjithë shpërndarës të lëndve narkotike. Duhet bërë verifikimi dej në fund për të mësuar për kë shqiptar kemi të bëjmë fjalë. Kjo është historia e Sadik Qepit, dashumish, ku vetëm për para pak ditve një lajm i cili u publikua në mediat italiane, ku një gazetar ka arritur të zbuloj pikërisht një band shqiptarës të cilët ishin shpërndarës të lëndve narkotike në shtetin italian, dhe një prej tyre që tashmë është arrestuar nga policia italiane dyshohet se mund jetë Sadik Qepi. Ka një ngjashmëri, thon familjarët, por ende nuk dihet e vërteta nëse kemi të bëjmë me Sadik Qepin apo me një tjetër shqiptar që ende nuk është identifikuar. Pamjet të cilat po shikoni në këto momente, pamje që janë shfaqur vetëm për para pak ditve në mediat italiane, se si disa shqiptarë janë arrestuar më në fund nga policia italiane, kanë qenë shpërndarës dhe përdorus njëkohësisht të lëndve narkotike, ku njëri prej tyre, do ta pres pak sekonda momentin që do shfaqet imazhi, ja, bëhet fjalë për këtë shqiptar, ku dyshohet se është Sadik Qepi. Ne kemi bërë dhe një foto krahasuese të Sadik Qepit me personin në fjalë, që vllai, familjarët e tjerë pretendojnë që është Sadik Qepi, por ende nuk jemi të sigurt. Unë vazhdoj të bëj thirrje gjithë shqiptarve, nëse e njohin personin që është i dyshuar si Sadik Qepi, mund të dinë se kush është, janë të lutur të lidhen më njëherë me emisionin Pa Gjurmë, pasi ne vazhdojmë, familjarët vazhdojnë të dyshojnë se është Sadik Qepi dhe ende nuk është bërë një verifikim, një identifikim edhe nga ana e policisë për kë shqiptar kemi të bëjmë fjalë. Gjithsesi kanë mbritur të tjera lajme dhe informacione për Sadik Qepin, por unë dua të përshëndes në këto momente vllain e tij Odisej Qepi. Odisej, përshëndetje nga Tirana. Përshëndetje, Odeta. Jemi së bashku këtë mesditë. Sërish po sillemi në fokus historinë e Sadik Qepit, pasi vetëm për para pak ditëve, kur kemi qenë bashkë në një lidhje, kam mbritur një informacion për vllain tuaj. Po. Një informacion, Odisej, që mbetemi sërish në shtetin italian. Një shqiptar i cili pretendon se e ka takuar përpara 2 ose 3 viteve, ka qenë koha e pandemisë. Realisht e ka takuar në shtetin italian dhe ai është i sigurt që është Sadik Qepi. Urojmë që të jetë ti. Edhe ne urojmë që të jetë vllai juaj, pasi ai ka humbur çdo kontakti me ju pikërisht në 20 nëntor të vitit 1998, kur ai u nis në mënyrë ilegale drejt shtetit italian, por u verifikua që ai mbriti shëndoshe mirë në shtetin italian, por më pas nuk dihet drejtimi që mori dhe kështu mbetet i paditur për ju. Po, po, patjetër. Odisej. Ne kemi mundur vetëm pak sekonda të një telefonate, pikrisht me dëshmitarin, të përgatisim për transmetimin e sotëm. Regjia në të momente do na japi ato pak sekonda të asaj telefonate për të kuptuar dhe ti iden se çfarë na ka thënë dëshmitari për vllain tuaj. Do e dëgjojmë së bashku dhe regjia të më ndihmoj të ma fusi në monitor telefonatën. Kam pas jetu në Londër dhe mrapa ku jam kthyer kam taku këta në Itali. Ça viti bëhet fjalë? Po, fjalë para 3 vjetësh. Para 3 vjetësh ti e ke takuar Sadik Qepin në Itali. Sadikun, po, që ta shë e po, në mas. Në çfarë vendi ti Italis? Në çfarë vendi ti Italis, të lutem? E, ta shë, unë shpune me ti dhonë këtë cenu, të veshë e po, është Andreu. Odisej, nuk e di nëse mund e do ta dëgjoj qartë këtë dëshmin. Po, po, e dëgjova, arritë të dëgjoj qartë. Pra, personi në fjalë kishte jetuar në Londër prej shumë vitesh dhe kur ishte kthyer në Itali, ai kishte takuar Sadik Qepin. Bëhet fjalë për para 3 viteve apo 2 viteve, nuk është e sigurt, para i tha në kohën e pandemisë. Kështu që i bie dikur rreth viti 2020. Po, po, patjetër, rreth 2 vite më parë. Personi në fjalë s'se dha detaje të shumta për historinë e vllait tuaj, konkretisht në çfarë vendi të Italisë kishte takuar, në çfarë rrethanash dhe kushtet e kishte takuar, nuk mund t'jap sende i quajtja ai, domethënë nuk do t'jap informacione të tjera, donte të thoshte, por unë do mundohem që në këtë transmetim live ta marr dhe një herë dëshmitari, ne nuk na intereson emri i tij, ne na intereson vetëm dëshmia, informacioni për Sadik Qepin. Do mundohet regjia ta marri
dëshmitarin në lidhje telefonike, le ta kemë zile në transmetim. Unë uroj dhe shpresoj që këta njerëz që na ndihmojnë me informacione mos i shqetësojmë në orë të ndryshme. Donjëherë jemi të detyruar që në orare të ndryshme të ditës t'i marrim në telefon për të konfirmuar informacionet, jo vetëm për Sadik Çepin, por për çdo pasaportë televizive që trajtohet në këtë studio. Patjetër. Dhe Zilja po bie. Nëse ai nuk do na përgjigjet. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Më falë që u shqetësoj. Unë jam Odeta Dume, gazetare nga emisioni Pa Gjurmë. Më dëgjoni? Alo, përshëndetje, më dëgjoni? Ra linja. Ndoshta nuk do tentoj Odise për ta marrë sërish në telefon. Besoj që më kupton. Ndonjëherë, jo shumë gjëra duhet të bëhen publike. Patjetër, patjetër. Kjo fakti që ai e mbylli telefonin na tregon neve se shumë gjëra nuk mund të thuhen live në këtë transmetim. Ajo që unë mund të bëj është që numrin t'ua bën në dispozicion. Personi në fjalë jeton në Shqipëri. Ka një numër shqiptar ku ju mund të takojeni nga afër dhe të flisni pa praninë e kamerave. Ajo që na intereson dhe ne si gazetar, Odisea, është që Sadik Çepi të jetë shëndoshë mirë, të jetë gjallë, pa rëndësi ka çfarë pune ka bërë ai në shtetin italian, çfarë ka ndodhur me jetën e tij. E rëndësishme është ju ta gjeni. Patjetër, dhe për ne kjo është kryesorja të tjerat. Por ju do të zgjidhni. E qartë, por duke bërë një përmbledhje të gjithë informacioneve që kanë mbritur tek ju, por që kanë mbritur edhe tek ne, në zyrat tona, të gjitha gjurmët vinë nga Italia. Po, po, që tira kanë qenë në vitë. Do të thotë që ai, që prej vitit 1998, kur kam bërritur në Itali, dhe deri informacioni fundit flitet për vitin 2020, ka jetuar në shtetin italian. Po, këtë urojmë, informacionit të tila kanë qenë, kështu që ne urojmë, është një informacion në rreth 2 vitën parë, urojmë që të jetë, është diçka inkurajuese në çdo rast. Ajo që realisht mua më bën përshtypje është që kanë kaluar kaq shumë vite. Marrëdhëniet me Sadikun dhe familjes kanë qenë të mira, edhe me ju, Odise. Çfarë e ka frenuar, e ka ndaluar të riun vlonjata asaj kohe të harroj familjen në Vlorë? Patjetër, kjo është dhe për ne, sidoqoftë. Jemi rritur në fshat, jemi rritur në kushte të çdo shqiptar dhe nuk do kishte një motiv të caktuar që ai të distancoi në këtë mënyrë. Nuk kishte asnjë lloj problematike në shtëpi, qoftë dhe por në bedi. Ato e vetë se ai si e ka ndarë mendjen që të veprojë në këtë formë, apo shkaqet që e quajnë që ai të shkuret. Është e pa arsye, është e pa kuptueshme. Në logjikën e kujdoj, kaq vite është e pa nuk konceptohet që njeriu të kthej krah det mos bëhet çollë një gjallë, çollë një telefonat. Që unë jam dhe nuk dua të kthehem për këto apo ato motive. E qartë. Ai s'kishte një kohë, absolutisht, nuk kishte asgjë. Dhe për ironi të fatit, një pjesë e familjes tuaj ka udhëtuar, ka jetuar në shtetin italian. Po po, ne jemi pjesa dërmuese e fisit, jemi këtu, pjesa dërmuese. Sepse, Odise, informacioni i parë që ka mbritur në familjen tuaj ka qenë një banore e zonës e cila pretendon se është hasur në një supermarket në Rom, në kryeqytet me Sadik Çepin. Po, unë jemi vën kontakt me vajzën në fjalë, ajo ka qenë bashkëmoshatare e tij. Që e njifte dhe shumë mirë, ishte rritur me Sadikun, sepse ka pasur dhe unë komunikim me vajzën në fjalë dhe ajo pretendon që ka qenë Sadik Çepi, që e ka takuar. Jo e ka takuar, por që është ndeshur në një supermarket. Po, që është këmbjur me të patjetër, të njëjtin informacion ka përcjell dhe ne, po ajo e njeh shumë mirë, absolutisht. Janë rritur e aqim tepër mosha është, janë një moshë, dashu pa dashu. Është një fshat ku ne jemi kryesisht gjithë të këtë punë. E qartë, ndërkohë që edhe personi nga Vlora që ka treguar në familjen tuaj, por edhe për emisionin Pa Gjurmë tregon se ata kanë mbritur shëndoshë mirë në shtetin italian, ai kishte ndruar trenin, në Foggia e ka parë vllain tuaj në stacion treni, pra jo se ka ndodhur diçka e keqe gjatë rrugës që ata janë nisur drejt Italisë, siç ka ndodhur në ato vite 97-98 ku shumë shqiptar humbisnin jetën në ujrat e detit Jon dhe Adriatik. Pa tjetër, po, për fatë keqë, ashtu ka ndodhur jo, dhe ne këte kemi krijuar si bindje në bazë të informacioneve që po, a i ka ardhë shëndosh, ka zbritur në tokë italiane, veç faktit që kur është vënë kontakt me Gjagjajnë, dëgjojë normalisht, dëgjojë gjurma e trenit në përbinar të ndryshme, me krijon një den që
Itali. Është e vërtet, është e vërtet. Ndërkohë, Odisej, informacioni tjetër që mbriti nga ky qytetar i cili pretendon se në vitin 2020, në kohën e pandemisë, ai e ka takuar Sadik Qepin. Po, ne... po më falë, më falë, vazhdo. Jo, jo, më falë mua, sepse në njerë ndry dhe unë, po për shkak të kohës televizive, pasi kam dhe historit të tjera që dua t'i realizoj po mes ditën e sotme, ne do të vëmë dispozicion me njerë numrin e qytetarit me shpresën që ju të takojni pas kuintave, pas kamrave, për të mësuar më shumë detaje për vllajin tuaj. Uroj që t'jetë ti. E uroj dhe unë. Falenderit shumë, Odeta, gjithsesi për çdo interesim që bëni, falenderit shumë. Ndërkohë që regjia do më ndihmoj edhe njerë me pasaportën televizive të Sadik Qepi, dashumiq. Sadik Qepi, një ri të dashumiq nga Dukati i Vlorës, i cili u largua në datën 20 nëntor të vitin 1998 drejt shtetit italian, ai mbriti shëndoshë mirë në barit Italisë dhe më pas humbi kontaktet me familjen. Ndërkohë kemi një gabim të pasaporta se i bie të jetë 42 vjeç. Odise, më korrigjon nëse kam gabim. Sadiku sot sa vjeç i bie të jetë? 42? Atëherë Sadiku është i 83-shit, i bie që tjetë po në 17 gusht bën 22 vjeç. Jemi nga 2 vjet diferencë nga njëri tjetri. Unë bëj në shtator 24, jemi çdo 2 vjet. Ai këtë vit mbush 42 vjeç. Ndërkohë prej vitit 1998, pra nëntorit të vitit 1998, familja nuk mësoi asgjë për fatin e Sadik Qepit, nuk mësoi asnjë informacion, asnjë adresë, çfarë mund të kishte ndodhur me jetën e tij në shtetin italian, por informacionet që kanë mbritur ndër vite si në familjen Qepi, por edhe në redaksinë e emisionit Pagjum, jepen shenja jete për Sadik Qepin që ndodhet në shtetin italian, ndaj unë bëj thirrje gjithë emigrantëve që ndodhë në shtetin italian që e ka njohur Sadik Qepin, janë të lutur qoftë dhe anonim të lidhen me njerë me emisionin pa gjurëm, pasi prej nëntorit të vitit 1983, më falni, 83 është datë lindja, 98, a i ka humbur kontaktet. Odise, ne do mbetemi bashkë në kontakt, edhe informacioni që kanë dhënë mediat italiane, po mundohemi në përmjet kolegëve tanë aty të verifikojmë dhe të mësojmë emrin ati shqiptari që është arrestuar për para disa kove nga policia që ne dyshojmë që mund tjetë Sadik Qepi. Urojmë që tjeti tjeli informacioni, urojmë i gëzimë. Urojmë. Në fakt, lutemi të gjithë për të gjithë personat e humbur që trajtojmë në të studio, të arrim të gjemë një adres, një vendodhje, pasi ky është misioni i pajgjurmit. Falenderoj, Odise. Falenderoj shumë, Odeta, për gjithë përpjekët, falenderoj për zemësit. Falenderoj. Isha me Odise Qepin da shumish, vllajin e Sadik Qepit, i cili rezultoni humbur që prej vitit 1998 dhe ka ardhur momenti të ndjekim këshillat e biznesit, do rikthehemi vetëm për pak minuta sërish në studio dhe flasim për një rast urgjent për një 22 vjeçare nga Pogradeci e cila ka lënë bashkëshortin në shtëpi dhe është larguar në drejtim të paditur në datën 11 maj dhe bëhet fjalë për Anisa Oshafin, vetëm pas pak. Jemi rikthyer në pjesën e dytë të dashumish, do të flasim për historinë e 22 vjeçare nga Pogradeci për vendbanimi në Tiranë, bëhet fjalë për Anisa Fasho Oshafi. Mbiemri i vajzërisë është Fasho, e cila është larguar nga banesa duke lënë bashkëshortin dhe djalin e saj të mitur në datën 11 maj, vetëm për para disa ditve dhe nuk dihet se çfarë ka ndodhur me fatin e saj. Me mua në studio është bashkëshorti i Anisës, Albi Oshafi, përshëndetje, mirë se erdhe. Përshëndetje, mirë se u gjetë. Prej datës 11 maj, ti nuk ke asnjë informacion për bashkëshorten. Që nga data 11 maj, unë nuk kam asnjë lloj informacioni. Si është larguar nga banesa? Tani unë atë ditë kam qenë në punë, si të gjitha ditët e tjera. Jam kthyer nga puna në orën 3:30, kam shkuar në shtëpi. Dhe nuk e ke gjetur? Dhe nuk e kam gjetur në banesë. E qartë, por përpara Albi se të më tregosh të gjithë historinë, konfliktet e fundit që keni pasur në familje, çfarë dyshon ti sot se mund të ketë ndodhur me fatin e saj, më lejo të jap një material, një kronikë të shkurtër, ndërkohë që regjia më njëherë na shfaqi fotot. Kjo është Anisa Oshafi të dashumiq, 22 vjeçaria nga Pogradeci, e cila prej disa vitesh jetonte me bashkëshortin dhe djalin e saj 4 vjeçar në Tiranë, të vendosur në zonën e Kino Studios. Është larguar nga banesa në datën 11 maj dhe drejtimi është i paditur. Ne do ndjekim një material që ka përgatitur gazetari Frard Rista dhe rikthehemi në studio. Një tjetër grua denoncohet e humbur në emisionin pa gjurmë nga bashkëshorti i saj. 22 vjeçaria Anisa Oshafi lë djalin e mitur dhe largohet më 11 maj 2022 nga zona e Kino Studios në Tiranë.
Çifti kanë 5 vite martesë së bashku, ndërsa prej një viti e gjysëm ishin shpërngulur nga Pogradeci në kryeqytet, aty ku Albi nisi punë si shofer, ndërsa Anisa punonte shitse në market. Me ardhje në një tjetër qytet, marrëdhënia mes tyre nisi të shfaqte krisjet e para, një marrëdhënie që thuajse kishte ardhur drejt fundit. Dy javë para se Anisa të merrte vendimin për t'u larguar, i shoqi kishte vënë re ndryshime në sjelljen e gruas, karshiti dhe djalit të vogël. Ajo i kërkoi Albit të rishte dy certifikata, ato të martesës dhe një familjare, me pretekstin se i nevojiteshin për dokumentacionin e bankës. Pa e menduar gjatë skenarin që kishte planifikuar e shoqa, Albi tërheq dy certifikatat, të cilat Anisa i kishte marrë me vete ditën që u zhduk, ndërsa i shoqi ishte në punë. Pas largimit të gruas, ai mësoi se atë ditë nuk ishte paraqitur as në punë, ndërkohë që djalin e kishin dërguar tek gjyshrit në Pogradec. Bashkëshorti i saj bën denoncimin në polici më 13 maj, ku mëson nga sistemi Teams se 22 vjeçaria është larguar për në Gjermani nga aeroporti i Rinasit. Në banesë ajo nuk ishte lënë asnjë shënim, ndërsa me vete kishte marrë çantën me sendet e saj personale, kartën e identitetit dhe pasaportën. Ikjen e papritur të Anisës bashkëshorti e lidh me dyshimet që ka tek një tradhti e mundshme. Ata janë njohur 6 vite më parë përmes rrjetit social Facebook dhe në marrëdhënien e tyre sikundër ai pretendon nuk është ushtruar dhunë përveç debateve familjare të zakonshme. Kështu ka humbur zhvilloi kontakti me familjen e saj Anisa Oshafi. Albi, ndërkohë edhe familjarët e kërkojnë besoi dhe prindrit e saj. Ata kanë informacion? Unë familjarët e saj i kam marrë në telefon. I kam thënë që këtu është gjendja e bashkëshortës time. Më kanë thënë që ti tani shikoj jetën tënde, ajo le të shikoj jetën e saj. Mbaj djalin edhe kaq, më kanë mbyllur telefonin. Dhe më vjen ka keq, djali e kërkon nënën? Po djali ka një javë që as nuk ka, nuk bën është bërë shumë agresiv. Sepse kërkon nënën e tij. Po nënën, edhe ka kujtuar dy herë. Sa vjeç është konkretisht? 4 vjeç, mos gaboj. Djali është 4 vjeç e gjysmë. 4 vjeç e gjysmë. Albi, për ta kuptuar çfarë ndodhi në datën 11 maj. Një ditë më parë a kishe kuptuar ti diçka se ajo mund të largohej në këtë formë? Tani ajo un kuptova këtë që dy javët e fundit po filloi pasilse shumë në një diçka të ftohtë si me mua dhe me djalin po ashtu. E pyesja, i thoshte çfarë ke, ku e ke hallin, më thuaj një diçka që të jem edhe un i qartë të di. Më thoshte se ti një avaske. Vetëm këtë përgjigje më kthente, asgjë më tepër, nuk më hapsh fare, që më shpresh. Në datën 11 maj ti u ktheve nga puna dhe nuk e gjete në shtëpi. Po. Por djali kush kujdesej për djalin? Djalin unë e kisha momentalisht e kisha në Pogradec. Te familjarët. Po, te familjarët e mi. Sepse çdo muaj shkonte nga 2 javë. Se e kishte me qef. Po. Pastaj unë u ktheva nga puna, i kam pas thën 3 ditë para që të vëmë të shkojmë ta marrim djalin. Më ka thënë jo, lere 2-3 ditë. Po mirë, thash, nuk është, po e lem dhe 2-3 ditë, thash. Në momentin që ajo është larguar, besoj ti ke vajtur në shtëpi se ke gjetur gjë e parë që rën telefonit. Atëherë, ajo ka pasur telefon të fshehur. Si ka patur një tjetër numër? Po, tjetër që unë nuk di, nuk kisha fare në dieni. Si e zbulove ti që partnerja juaj, bashkëshortja juaj kishte dy telefona, një që e mbante fshetas dhe një që ju e dinit numrin? Atëherë, atë që ma defshesh ma kanë dhjerë thjesht kolegët e punës të saj. Ku kam shkuar në momentin unë që nuk e kam gjetur në banesë bashkëshorten. Bashkëshortja punonte? Po. Po, dhe ajo nuk kthehet nga puna. Ti kthehesh nga puna, se gjen në shtëpi, fillon dyshimet. Më tërgo çfarë ndodhi konkretisht. Atër, sa po futa në shtëpi, unë fillon për dyshoja sepse. Në orën 3:30 ajo vinte nga puna. Po. Në orën 3:30. Kam pas shkuar tek vendi i punës të bashkëshortes dhe jam interesuar. Ajo punonte konkretisht? Po, tek Smart Market. Në një supermarket, supermarket. Po, shitse, po. Po, dhe i kam pyetur, i kam thënë, ma thirë pa ka nisën, më ka thënë që nuk është këtu, nuk ka ardhur fare. Thjesht, si pasaj, mbas kësaj, si më thakë... Pra, ajo nuk ishte paraqitur në punë atë ditë, në datën 11 maj. Po? Thjesht, si ishte paraqitur vetëm 5 minutat e para të mëngjesit, po? Ishte marrë vetëm një karikus dhe ishte larguar. Po, këtë informacion ti mësove nga kolegët e saj. Po. Po numri si arriti ta zbuloje? Pastaj më pa edhe numri u thash gocave në qoftë, më faktikisht më than vet që i kemi rënë në telefon dhe na deli, po, dhe na deli fikur. Ato më kanë dhënë numrin e kontaktit të bashkëshortes. Besoj i shtangur kur
kolegët e punës të dhanë një tjetër numër po, të bashkëshortes dhe jo numri që ti ruaje në celular dhe flisje me të çdo ditë. Po, se unë nuk isha në dini fare për këtë numër kontakti që më kanë këto kolegët e punës. Të dyja telefonat i ka pasur të fikur që në datën 11 maj? Po, i ka pasur të fikur. Hapi parë që ndërmore, ju drejtove policisë? Po, kam shkuar te komisariati numër 4, kam folur me punonjësin e policisë dhe më ka thënë që sot nuk mund ta bëjmë dot këtë veprim, ta bëjmë pas 24 orë. Po, është e vërtetë, duhet të kalojnë 24 orë nga momenti i largimit nga shtëpia që të shpallet i humbur dhe të merret denoncimi edhe nga ana e uniformave blu. Ti pritej 24 orë dhe besoj ato 24 orë kanë qenë ankthi, duke i rënë për herë telefonit të saj dhe gjithnjë e gjeje të fikur. Po. Nëpërmjet WhatsApp, Viber, rrjete sociale, mundet ta kapje online, të zbulohet diçka? Nuk kam akoma, nuk di, as kam zbuluar edhe nuk e di akoma. Nëse ajo ka një adresë Facebooku. Nuk kishte bashkëshortja një adresë Facebooku? Jo, unë në dinin time jo. Në dinin tuaj nuk ka patur, nuk i përdorte rrjetet sociale. Pasi bëri denoncimin në polici, njoftove besoi po atë natë dhe familjen e saj, nënën dhe babain. Kam njoftuar familjen e saj, i kam thënë që këtu është puna. Është larguar nga banesa. Larguar nga banesa. Po. Dhe më kanë thënë që ti tani shikoj jetën tënde, ajo le të shikoj jetën e saj. Mbaj djalin dhe kaj, më ka mbyllur telefonin. S'është pak e habitshme të njoftosh nënën dhe babain e bashkëshortes që ajo është larguar nga banesa dhe ata t'japin një përgjigje kaq të shkurtër që ti mbaj djalin vazhdoi jetën tënde. Ata kishin informacion, kishin kontakta, a e pyetë ti nëse vajza e tyre, pra bashkëshortja juaj Anisa mbante kontakte me nënën dhe babain? Drejt me thënë ka pas folur, po po bënte disa kohë. Jo, flas pas humbjes. Në datën 11 maj ajo ikën. Po. Pas datës 11 maj ka pasur kontakte me nënën dhe babain e saj? Jo, ata më kanë thënë që edhe ne nuk e dim. Ajo thjesht lexoi jetën e saj, më ka thënë kaq. Dhe ti shikoj jetën tënde. Mbaj djalin dhe më kam mbyllur telefonin, nuk kam më kontakte as me ata as me ata. E qartë. Ndërkohë, pas denoncimit në polici, ti arritje të zbulohe se ajo kishte kaluar territorin shqiptar. Po. Po. Zbulova që ajo kishte kaluar në Rinas. Në orën nëpërmjet Rinasit? Po, në orën 11:24. Të datës 11. Të datës 11 maj, 11 flasi për paraditën. Po, paraditën. 11:24 minuta ajo ka fluturuar drejt Gjermanisë. Gjermanisë. E mësuat vendi qytetin? Po në, më duke në Frankfurt. A e lidhet diçka me këtë vend? Nuk e di. Nga unë një nuk e di, nuk isha në dini fare, por nuk e di. Ju çfarë mendoni, çfarë dyshoni? Largimi i saj i papritur drejt shtetit gjerman, që nuk kishte qenë asnjëherë atje? Po ajo nuk kishte qenë as edhe një herë në jashtë shtetit. Një nën që lë fëmijën 4 vjeç e gjysëm, lë bashkëshortin, dhe largohet pa lënë një adresë, pa treguar se ku do shkojë, çfarë dyshoni vet si bashkëshorti i saj, se tani, sa vite u bë martesë bashkë? 5 vite martesë. 5 vite, besoj që ti e njeh mirë. Po. Anisën. Po, unë dyshoj tani dua të di se si është jeta e saj. Se nga kush u shty kaq që nuk u hap që të thoshte dhe pyesja çdo herë, herë pas here i thoshja. Më thuaj nëse ke ndonjë hall, ndonjë problem, më thuaj ta di edhe unë. Nuk u hap që nuk shpreshe me mua fare. Edhe po fillonin gjërat dy javët e fundit po ftoheshin si me mua, si me djalin tim, po u prishën marrëdhëniet. Po fillonin të ftoheshin. Por ju vetë çfarë dyshoni, se nëse qoftë ajo është larguar në Gjermani tek familjarët e saj, apo për punë, nuk di, nuk ka arsye të fikë telefonin. Nuk e di, nuk e di. Kjo fakti që ka fikur telefonin, të lë të dyshosh. Po, po. Të humbasësh kështu pa lënë asnjë gjurmë. Ti vetë si bashkëshort çfarë dyshon? Se ka ikur në këtë lloj forme? As vetë nuk e di. Për këtë jam në këtë, për këtë pjesë kam ardhur këtu që të zbuloj se si është jeta e saj, çfarë bën ajo, ku është, si qytet, të më kontaktoj të paktën një herë të thotë që jam mirë, vetëm kaq dua të di. Mendoni se për shkak të konflikteve që keni pasur kohët e fundit e ka detyruar këtë 22 vjeçare para bashkëshorten tuaj të fikë telefonin, të presi një biletë dhe të ikin në Gjermani, apo mendoni se ajo mund të ketë nisur një jetë krejtë së re në shtetin gjerman? Drejt me thënë, nuk kemi pasur konflikte që të kenë shkuar deri në ekstrem. Thjesht konflikte të pakta, si çdo familje. Por që të kenë shkuar në ekstrem, nuk ka pasur asnjëherë. Ti vetë çfarë mendon si bashorti i saj? Është larguar për të nisur një jetë së re? Ku më të ketë njohur një tjetër person? Apo ka shkuar, ka fikur telefonin, kërkon qetësinë e saj, nuk do më të vazhdoj martesën me ty? Ti vetë çfarë dyshon? Në këtë jam edhe unë nuk e di se çfarë mund të them. Nuk e di. Për këtë pjesë do të zbuloj edhe unë për çfarë arsye.
e kuptoj që ti nuk e asnjë informacion, se po të kishe një informacion të vetëm, nuk do vije Albi në këtë studio, por ti nuk e arritur të kuptosh të nuhasësh asgjë ditët e fundi që ajo do largohej. Sepse na tregove përpara se të vije në studio, ajo të kishte kërkuar disa certifikata që ta ndihmoje. Ku ndodhën në këtë situatë? Më ka kërkuar certifikatat, mos gaboj, po bën te gati 3 javë. Përpara se ti ikte. Përpara se ti ikte. Me çfarë motivi kërkoi të certifikata? Më ka thënë se më duhen dy certifikata, një certifikat martese dhe një familjare. Po. Për arsye sepse nuk mundet të më kalohet rroga në bankë. Po mirë, kam thënë në rregull, kam vajtur, kam shkuar mbas disa ditëve, ja kam bërë certifikatat. Po. I kam lënë në shtëpi, i kam thënë që certifikatat i ke gati. Ti marrësh ti çosh. I ka pas lënë 2-3 ditë në shtëpi, 4 ditë ka pas vazhduar, i kam thënë pse që nuk i ke çuar akoma. Kam arruar sot, kam arruar nesër, kam arruar. Po mirë, thash në rregull. Atë ditë kur kam vajtur në shtëpi, nuk i gjetë asgjë, kishte marrë me vete, gjithë. Çfarë ka marrë me vete momenti që është larguar? E kuptoj se të saj personale, telefona, tjetër çfarë ka marrë? Tjetër ka marrë pasaportën, atë dy certifikatat dhe gjërat personale të saj. Por ka ikur pa nuk ka marrë rob, asnjë rob. Ka ikur thjesht me rrobat e trupit. Ndërkohë, djali i vogël është te prindrit e tua apo tek Por, a kështë bërë një telefonate për indi dhe tu për të folur me djali? Jo, asë njërë, jo. Asja? Asë njërë. Thjesht është një diçka e papritur. Largimi dhe ikja e saj. Largimi dhe ikja e saj është e papritur. Pa një pikë djeni e fare. E dyshoni se mundi të larguar me një tjetër person? Nuk e di, tani unë dyshoj apo ka iku me tjetër person, apo nuk e di për çfarë lloj gjëje tjetër. Për këtë jam shumë në dyshim. Ti ka ardhur të mësosh të vërtetë? Po, kam ardhur këtu që të zgjidh të vërtetën se për çfarë arsye është larguar. Ti kërkon një përgjigje nga ajo? Po. Sepse asaj si ka ndodhur ndonjë gjë e keqe. Ju e keni zbuluar nga sistemi tim se ja ka mbritur në Gjermani? Po, ka mbritur në Gjermani në qytetin e Frankfurtit. Po. Po, vetëm kaq, më tepër nuk di gjë. Sepse unë uroj dhe shpresoj që emisioni i sotëm do ndiqet nga vet Anisa Oshafi dhe është shumë e rëndësishme që ajo të lidhet me emisioni Pa Gjurmë, do shta nuk na ndjek drejt për së drejti, por momenti që emisioni kalon në kanalin tonë në YouTube, unë besoj që ajo do njoftohet dhe do reagoj, do lidhet më njëherë me studion e emisioni Pa Gjurmë, pasi këtë e them nga eksperienca për çdo histori që ne trajtojmë këtu në transmetim live çdo ditë 15:30 këtu në Report TV. Ndërkohë regjia të më ndihmoi me fotot e Anisa Oshafit. Anisa Oshafi dashumiq është një 22 vjeçare nga Pogradeci, e cila prej disa kohësh ishte zhvendosur me bashkëshortin dhe djalin e saj 4 vjeçar në Tiranë, vendosur në zonën e Kino Studios. Është larguar pa djeninë e bashkëshortit, pa lënë një adresë, pikërisht në datën 11 maj. Vetëm përpara disa ditëve dhe nuk dihet drejtimi dje, sepse në përmjet policisë, bashkëshorti ka arritur të zbuloj sa jo në përmjet rinasit ka udhëtuar drejt shtetit Gjerman. Arsyet pse ka vajtur, arsyet pse ka fikur telefonin, ende nuk dihet, bashkëshorti ka ardhur në këtë studio për ta kërkuar. Për ta kërkuar, Albi për të marrë një përgjigje nga jo, e mendon që kur të mësosh të vërtet, mund të lëndoj, të hidhëroj? Po, shumë. Dua të pak të jemi në djeni që se si është jeta e asaj duhet të di që a është mirë ajo. Kaq duhet të di. Sepse nuk na ka ardhur ndonjë denoncim nga ana e prindërve të saj, po, duket që ata nuk duan ta kërkojnë. Thjesht unë i kam marrë në telefon, që momentin që ka ndodhur kjo ngjarje. I ke njoftuar. Po, i kam njoftuar dhe më kanë thënë vetëm kaq, më kanë prerë llafmin që ti shikoj jetën tënde, ajo le të shikoj jetën e saj. Ti mbaj djalin dhe kaq, më është mbyllur telefoni dhe nuk i kam kontaktuar më. Ma bjen keq, realisht, që në një mosh kaq të re, 22 vjeç, ju jeni sa vjeç? 25. 25 vjeç, të shkatërohet një familje, ku mbi të gjitha jeni prindër dhe keni një djalë 4 vjeç. I cili vazhdon të jetë ende në Pogradec? Po, në Pogradec. Te prindrit e tu? Tek prindrit e mi. Dhe më thej që e kërkon nënën e ti? Po, ka pasur më zgaboj para 2 ditëve, ka thënë që shkojmë ta marrim mamin tek marketi. Se ka fiksuar vendin e punës. Ka fiksuar, po, se po thoj se çonte vazhdimisht në mëngjes tek Çerdhja, ku kishte po edhe vendin e punës, ishin afër. E përcillte nëna. Po, e përcillte nëna çdo mëngjes. Çdo mëngjes. Dhe
e keni të vështirë për t'ia shpjeguar dhe djalin situatën, çfarë ka ndodhur në familjen tuaj, si është larguar ajo. Po. Ndërkohë, më thej që kohët e fundit keni pasur konflikte, jo konflikte të rënda, po keni pasur. Thjesht konflikte të vogla. Asnjë nuk kanë kaluar në ekstre. E kuptoj. Për çfarë lindon këto konflikte? Thjesht sepse nuk po i përkushtoshe, nuk po i vinte shumë rëndësi djalit. Thjesht vetëm këtë se po sillse në një po bënte diçka gjithë të tjera, nuk po ishte ajo sjellje e përditshme. Po fillojnë po ndryshonin sjelljet e Anisës. Që si ta kuptojmë, si ndryshuan sjelljet e saj në raport me ty dhe të birin? Edhe unë nuk po kuptoja një diçka këtu. E pyesja i thoja, më thuaj, pse sillesh kaq keq, kaq e ftohtë? Për çfarë arsye? Nuk më tregon. Çfarë veprime bënte ajo ndaj jush? Që ti arriti të kuptoje që ajo kishte ndryshuar sjelljen. Ajo thjesht sa po vinte nga puna, ajo si herë të tjera që vinte ushim bashkë, hanim drekë bashkë. Po, si çdo familje. Po, merrem dhe djalin aty, po thuajse të tre. Po. Ajo mbas disa ditësh vinte direkt nga puna edhe vinte direkt shtrishe për gjumë. Për këtë më bënte përshtypje që pse e pyesnia, çfarë ke? Më thoshte vetëm se nuk kam asgjë, asnjë gjë ti nga era një avas, asnjë gjë vetëm këtë përgjigje më kthen, asnjë gjë tjetër. Ju a dilnit bashkë si çift? Po, po. Konsumonit kafe, a qëndron ta në orë të tëra në telefon, në që arritet, pa përshirë se ti nuk arritet a zbuloje, që a e kishte një telefon të dytë, dhe në qëfar ore të ditës e përdorte, përdorte gjatë kohës që ishte në punë, dhe të orashin që punon të në supermarket, se në shtëpia e nuk e nëzirë atë telefon dhe ti nuk e ke parë. Asë një, telefon nuk nëzirë dhe në shtëpi farë. Ti në momenti që a e filloj të ndryshon të sjeljen, arritet të dyshoje se... Po, për këtë pjesë po dyshoja. Edhe, po e pjesëja po thoi se vazhdimisht çdo ditë. I thoja, për çfarë arsye po sillesh kaq keq? Po po sill një sjellje shumë të ftohtë. Ma thuaj që edhe unë të di diçka. Nuk më vetëm kjo ishte përgjigjja e saj që nuk kam asnjë gjë edhe kaq. Ndërkohë ne për herë të parë Albi po e trajtojmë historinë e familjes suaj, pikrisht Anisa Oshafit, po mbiemrin e vajzëris e ka fasho, pa. Dhe është rëndësishme të atheksojmë që në pasaport ajo mbante mbiemrin e saj. E saj. Pra, në momentin që e ka dalë dhe ti ke bërë verifikimin në sistemin Teams, ajo ka qënë me mbiemrin fasho. Pa. Ju jeni celebruar, pra ajo e mbante mbiemrin tuaj? Po, ka jam edhe me celebrim. Ju më treguat që jeni martuar për para 5 viteve, të flasim pak si jeni njohur, si jeni njohur ti me Anisën? Si është, unë jam njohur nga rrjetet sociale. Po, ma të rgoni këtë historinë. Nga Facebooku. Kemi pas fosh shumë kohë të gjatë. Keni qenë të vegjël besoj. Po, po. Sepse 22 është sot Anisa, për para 5 viteve. Ajo ka qenë 16 e gjysëm. Po, 17. 17. Po, jemi një... nga njëta zonë, besoj. Po, nga njëta zonë. Po. Jemi një në rritë social. Kemi pas një të lidur, më zga bëjë gati një vit. Po. Që e kam njohur tamam, si ajo dhe unë. Bas një viti, pas dhe kemi mbu shumë mendje dhe i kam thënë që qofse e gati për martesë, në rregull e kemi rënë dakord. Pra, kur ajo mbushi 18 vjeç ju martuat zyrtarisht? Jo, ajo ka qenë vetëm 16 vjeç, 17 vjeç kur e martuar. 17 vjeç e pak. A, i njohur kur ka qenë 16 vjeç, 17 vjeç që jeni martuar. Po. Në atë kohë s'keni mundur dot i bëni celebrimet, i keni bërë më pas. Po, i kam bërë më pas. Kardu një jetë djali, besoj? Po. Ndërkohë si vazhdoi jeta juaj? Jeta ishte shumë e qetë. Keni jetuar fillimisht në zonën e Pogradecit? Po. Kam jetuar në Pogradec. Jeta ka ecur shumë mirë, shumë mirë. Po, kur kam pas një vit e gjysmë që kam ardhur këtu në Tiranë, fillimisht nuk kam parë ndonjë diçka, ka qenë shumë e qetë. Kemi ecur shumë mirë edhe këtu. Sa vite u bë që ju ishit zhvendosur nga Pogradeci drejt Tiranës? Një vit e gjysmë. Pra keni një vit e gjysmë që jeni zhvendosur në Tiranë, kishit marrë një shtëpi me qira? Po, me qira. Po. Rrim me qira në Kino Studio. Po. Aty prandaj fillimisht kur kemi ardhur ka qenë shumë e qetë, ka qenë shumë e dashur. Po. Mbasi këto kohët e fundit, më po filloi po largoshe shumë. Po kishte një sjellje tjetër. Nuk ishte ajo sjellja e prishme që ka pasur më përpara. A nisën ndonjë konflikt mes te dhe Anisës, qoftë për shkak të ekonomisë, sepse ishit dy të rinj, që kishit një shtëpi me qira, një fëmijë të vogël, punonit e kuptoi keni sakrifikuar, por prap jetesa nuk ishte prap mirë. Jo, okay. Atë që ju dëshironi, ndoshta nisën konfliktet e para për këtë arsye? Jo, thënë nuk ka të bëj lidhja me këtë. Nuk ka të bëj fare me këtë. Po. Thjesht nuk e di, asun se kuptova sepse u distancua kaq shpejt. Më di që ai ndryshoi sjellje, nuk ishte më si më përpara. Nuk po i përkushtoshe akoma
siç duhet djalit. As ty si bashkëshort, a kuptove ti që dashuria ishte zbeur tek ajo? Po, po. Edhe marrëdhënia familjare ishte tjetër. A nuk mundet dot ti të flisej një herë hapur me bashkëshorten? Do shta kishte mbaruar gjithçka që në atë moment. Dhe e priste ditën siç erdhi 11 maj dhe iku u largua. E kam pas marr 2-3 herë më vetë dhe që të mos bësh debat në sy të fëmijës. E kam pas marrë vetë i kam thënë, më thuaj. Në qoftë se ke ndonjë ankesë apo shqetësim, të di dhe unë një diçka. Ose në qoftë se s'të bëhet mirë me mua, më thuaj që ta di dhe unë. Të më thuash drejt. Jo, më thoshte nga era më ipte vetëm këtë përgjigje që jo s'kam asnjë lloj diçka, asnjë gjë. Ti vetëm ja vaske. Vetëm kaq që dhe nuk më kthente asnjë përgjigje tjetër. S'mënia përgjigje tjera nga ajo. Dishon se mund të ketë pasur tradhti. Po mbas edhe po. Gjithë të cilën besoj në këtë moment e ti ka ardhur vetëm thjesht të mësosh për fatin e saj se është nëna e djalit tuaj, por kërkon që ajo të rikthehet. Po, kërkoj vetëm pra të vlatë të rikthehet, vetëm pra të djalit. Por sa e ka nisur një jetë të re, Albi. Është një orë me një tjetër person. Sërish dhe ja kërkosh të rikthehet? Po, ja kërkoj që të rikthehet. E ke falur? Po. Gjithçka mund t'i falësh? Po, vetëm për hir të vlatit ja kam falur çdo gjë. I gatshëm të mësosh të vërtetën, ta falësh dhe ajo të rikthehet te ty. Po. Por nëse ajo nuk e pranon dhe refuzon, ndoshta në ditët në vijim, jam i sigurt që do kemi një reagim. Mund të marrësh dhe përgjigjen e refuzimit që ajo nuk mund të kthehet më, por padyshim që ajo ka të drejtat për atë fëmijë, sepse është nën dhe nëse do kishim një jurist, ai do fliste më qartë. Dhe quhet braktisje, ka braktisur fëmijën e mitur, 4 vjeç e gjysëm. Nëse ti e mëson këtë fakt që ajo nuk do të kthehet më te ty, do nisësh ti drejtohesh gjykatës për të bërë procedurat e divorcit? Atëherë edhe unë do shkoj në gjykatë të bëj divorcin. Nëse ajo nuk pranon të kthehet, atëherë edhe unë do shikoj edhe unë tani të bëj të shikoj edhe unë një jetë tjetër. Po si ashtu edhe ajo. Të shikoj të mundohem për djalin që kam. Sepse mbi gjitha është e vlatë dhe nuk hidhet poshtë asnjëherë. Dhe mua vjen keq që femra shqiptare humbin në këtë lloj forme, sepse vetëm përpara pak ditëve kisha të njëjtën histori, një nën që ishte larguar me vajzën e saj 2-vjeçare nga Lushnja në drejtim të paditur. Në një moment që një marrëdhënie nuk funksionon, dashuria mbaron, mund të divorcoheni dhe të ndaheni si njerëz të qytetëruar. Më vjen keq që të ka ndodhur dhe ty kjo gjë, por ajo që ty të lidh me Anisën është djali. Pa. Se jeni prindër dhe duhet të prindëroni të dy. Qoftë Anisa në distancë, ne nuk e dim çfarë vendimi ajo ka marrë, realisht ne nuk e dim se çfarë ka ndodhur me jetën e saj, vetëm se bashkëshorti i saj Albi ka mundur do të zbulojë nëpërmjet sistemit tim se 22 vjeçaria, pra bashkëshortja e tij është larguar nga Rimja si drejt të Gjermanisë, por nuk dihet se ku jeton, me kë jeton, ku është strehuar dhe çfarë mendon ajo për të ardhmen e saj. Unë i bëj thirrje në këtë moment Anisa o Shafit, fasho mbi emrin vajzëris, nëse më ndjek. Është e rëndësishme që ajo të bëjë një telefonat bashkëshortit të saj Albi Oshafi që ndodhet me mua në studio, një telefonat për hir të djalit të saj, ka lënë një djal 4 vjeç e gjys, i cili e kërkon vazhdimisht nënën e tij. Jeni duke parë në këtë moment Anisa Oshafin dashurmiq, ju bëj thirrje kush ka informacion, qoftë anonim të lidhet më njëherë me studion e emisionit Pagjum, vazhdimisht jap kontaktet tona, ne kemi dy numra në dispozicion, një numër fiks dhe një numër celular që ndodhet poshtë ekranit tuaj. Unë uroj dhe shpresoj Albi që të kemi një reagim nga ana e Anisës. Në momentin që ajo do lidhet me ne, ne do të njoftojmë. Por nëse ajo na ndjek, ke një mesazh, ka ardhur në studio pikërisht për t'i drejtuar një mesazh asaj. Nëse ajo na ndjek tani për momentin live, unë i them se kudo qoftë që është, qoftë jeta e saj është mirë, i them që është e falur nga unë nga të gjitha dhe të kthehet vetëm për hir të atij djali. Ti vazhdon ta dashurosh? Po. Edhe pse u bën plot. Do të thosh shumë gjëra nga kjo histori, gjëra të cilat nuk dihen, ndoshta nuk ka asgjë. Anisa mund të larguar e vetme, mos të ngrem dyshime të kollta, por ti i gatshëm të falësh gjithçka, çdo lloj gjëje që ajo mund të ketë bërë, vetëm të kthesh, sepse jo vetëm ke një djalë me të, por vazhdon të dashurosh. Po. Ka plot 5 vite më. Unë uroj që ky mesazh të shkojë në veshin e dur, pikërisht tek Anisa Oshafi. Ne do mbetemi bashkë në kontakt. Dhe fillojmë dhe ne kërkimet tona me shpresën për të patur zërin e saj. Ti do vazhdosh ende këtu në Tiranë, djalin do ta marrësh apo tashmë në pamundësi se i vetëm mund ta lësh te prindrit? Tani do ta lësh tek prindrit dhe unë jam i detyruar që të dal jashtë të punoj. Për atë fëmijë.
Do mundohem deri në pikën e fundit. Në momentin që nuk do marrësh një përgjigje nga nëna e tij, nuk e di, as vetë nuk e di ç'a më thon. Por do të mbledhësh forca, ti je shumë i ri, je vetëm 25 vjeç. Mua më vjen keq që të ka ndodhur kështu, por ndodh. Edhe këto janë histori reale që vijnë nga vendi jon, por nëse ajo e ka marrë atë rrugë që do të thotë ka nisur një tjetër jetë dhe nuk do më të kthehet me ty, të marri guximin ta thoj këtë të vërtetë, nuk ka asgjë të keqe, tregosh të vërtetën që kjo histori dashurie ka mbaruar, nuk të dua më dhe do vazhdoj jetën time, por ajo ka detyrime për djalin e saj. Është e rëndësishme ta dëgjoj këtë gjë Anisa, ti je i ri dhe jetën mund ta vazhdosh dhe ti. Jeta nuk mbaron këtu. Në jetë siç ka bashkime, ka dhe ndarje dhe duhet të mësohemi me këto gjëra. E ke të vështirë, e përjeton. Shumë të vështirë, shumë të vështirë. E përjeton largimin e saj. Po, shumë. Më vjen keq, sinqerisht Albi. Më vjen keq për ty, do mbetemi bashkë në kontakt. Uroj dhe shpresoj që të kemi reagime nga 22 vjeçaria Anisa Oshafi, dashur miq, e cila është larguar nga banesa duke lënë bashkëshortin dhe djalin 4 vjeç e gjys në datën 11 maj. Është zbuluar nga sistemi Teams që se ka mbërritur në shtetin Gjermani, u bë thirrje kush e njeh Anisën, por dhe vet Anisa, nëse njoftohet për këtë emision, le të lidhet direkt me redaksinë e Pagjumit, ka dy numra poshtë ekranit. Është e rëndësishme që kjo 22 vjeçare të marrë kurajon, ta telefonojë bashkëshortin, t'i tregojë të vërtetën dhe mos harroj kur të birin e saj që e ka lënë në qytetin e Pogradecit. Mirë Albi, do mbetemi në kontakt. Ka ardhur momenti dashumish të ndjekim këshillat e biznesit, do rikthehemi bashkë në pjesën e fundit, vetëm pas pak. Mirë, jemi rikthyer në pjesën e tretë të dashumish, do të mbetemi sërish në qytetin e Vlorës, do të flasim për tre persona që kanë humbur në qytetin e Vlorës dhe fatkeqësisht qyteti i Vlorës ka numrin më të lartë të personave të humbur dhe kryesisht janë djem të rinj. Do të flasim për Arjan Shambanaj, Ermal Ngucaj dashumish dhe Fation Myrtaj, të cilët kanë humbur të tre në qytetin e Vlorës. Regjia do më ndihmojë menjëherë me foto dhe pasaporta televizive. Arjan Shambanaj është një 50 vjeçar nga Selenica e Vlorës dashumish, që është larguar nga banesa dhe ka humbur çdo kontakti me familjen në 21 prill të vitit 2021. Ja ku e kemi pasaportën Arjan Shabanajt, 50 vjeçari i cili u largua në drejtim të paditur dhe nuk dije se çfarë ka ndodhur me fatin e tij. Gjurmët e fundit ka qenë Selenic, qyteti i Vlorës. Kemi Ermal Ngucaj dashumish, 42 vjeçari nga Lepenica e Vlorës, i cili dhe ai u largua nga banesa dhe humbi çdo kontakti me familjen në 12 tetor të vitit 2020. Nëpërmjet kamerave të sigurisë ai është parë pikërisht në mbrëmje të 12 tetorit në qytetin e Vlorës, teksa po dilte nga qyteti për të mbërritur në fshatin e tij Lepenic, por nuk dihet se çfarë ndodhi me fatin e Ermal Ngucaj, 42 vjeçari, që jeni duke parë pasaportën e tij televizive. Kemi edhe Fation Myrtaj dashumish, 32 vjeçari, që vendlidhjen e ka fier, por humbi kontaktet me familjen e tij shtatorin e vitit 2019 nga qyteti i Vlorës, ku dyshohet se u mor peng në qytetin e Vlorës në 16 shtator të vitit 2019. Të tregta persona nuk kanë lidhje me njëri tjetrin, por ajo që i lidh është qyteti i Vlorës. Ndalemi te Fation Myrtaj, sepse kam në një lidhje nënën e tij, Farie Myrtaj, dhe e përshëndes. Përshëndetje zonja Farie. Përshëndetje. Falenderoj që të kam të dëgjoj shumë mirë. Po, të nuk po të shikoj si fytyrë, unë nuk po shikoj. Mirë, do më shikosh në ekran, por në këtë momente nuk më shikon dot nëpërmjet kësaj lidhje, por unë do të shikoj. Regjia do më ndihmoj ta kem videon e zonjës Farie. Rëndësishme është që të më dëgjosh qartë zonja Farie. Ne po sillim në fokus historinë e djalit tuaj Fation Myrtaj, si dhe dy persona të tjerë nga qyteti Vlorës, si Arjan Shabana dhe Ermal Ngucaj, pasi kemi një arsye. Përpara pak ditëve, një lajm që u publikua edhe në kanalin tonë Report TV nga kolegu Armand Xhelili, janë gjetur disa eshtra në pyllin e sodës në qytetin e Vlorës. Ju na keni kontaktuar më njëherë dhe doni të bëni një verifikim, por unë dua të të njoftoj, e dashur Farie, që ende nuk është verifikuar nga mjekësia ligjore nëse këto eshtra i përkasin një njeriu apo janë eshtra kafshës. Ende nuk është bërë kjo gjë. Mirë. Atëre, do kujtojmë dhe njëherë historinë e djalit tuaj, Fation Myrtaj, që unë zhvilloi kontakti me të në 16 shtator. Po. Si keni humbur? Unë jam në kontakt. Po, ma tregoni. Vazhdoi. Po, patjetër të vazhdosh. Historia e djalit tim është kështu.
Po? Nuse nipit, nuse cër nipit, po që i kam dhe lek pasionit. Po, një sasi para. Po, ne kishim një muaj që po ben lape, po ben më qerë. Para se të mbi se quni pare, quni i ku në Afrika se ata do të avrisim, të lati dhe i shniu. Ni prit se buri tim, do të avrisim djali tim, e, ja ka fen, edhe në telefon, ka fen të njës tri do se e të qafë. Sepse po deklaron disa emra që kanë deklaruar që do vrisin djali tuaj, për shkak të këtyre parave. Zgjo mos e zgjo. Po. Unë ata i kam dërëmëtoj gjithë fillim e do të dërëmëtoj dheri sa të gali djali. Atëre, ata e kanë kërcënuar djalin tuaj me jetë, zonja Afarije, për shkak të këtyre parave që djali juaj kishte marrë? Se kjo, ma të firu në firë të këzyre punë në styre, mua edhe trunin tjallë për saj miri. Dhe më kanë thënë mua që pasionin do të ardhukum. Pa që aji mos të rezisoj asë jemër, asë i varë. Dhe do fus mafje në rezikëve së firit, ka të për gore për natit, e në njës një kanë tjenë të dy brenda në atë në zyës, që unë kanë tjenë tok me djalin. Por pse e kërcënonin me jetë djalin tuaj? Qfar kishtë ndodhur? Gjolla, që pse i mori që i kërkoj një kësa se nuzet, pëse sa kërkoj njeve, një. Edhe, herë jirë një ndryshime, gjolla, si ku që një kise rrje me anusën e një pizza tyre. E qartë. Pra, ju dyshoni se diçka e keqe mund të ke ndodhur me fatin e djalit tuaj? Shumë. As. Unë ata aty nuk kërkoj djalin. Te lavë mjusej, njusnin mjusej dhe lajzojnë mjusej. Te lajzojnë ata e kusëm. Edhe për e mbrojnë, i kanë gjithur avukat, ata me rjetë të tyre, gjoja që kërë kanë gjithur jatë i aprimi. Pandaja, unë duha djalin në ajo, ata se gjithë si qpi, e aqo qunin, e kërsenonin, po ata janë, ata di janë të nësorë të djali tim, e zukëm, e dhe thonë të dola nuk e kemi bërreve. Unë ata dua djalin, pa një, pa dy, gjallë, në ta se gjallë, në ta se vetur në dua qunin ata. Ata, ta se dy jave, si që kemë neve në pjetë, më se një marë dhe qunin, po. Ka dërgohë dyrë për njëtë i suse pja ime dhe më kanë thënë që ti do ikë nga shpia. Dyrë gjithë dhe ikë, më do më dhikri mua nga shpia. E gjithë djarë. Zonja Afarije. Zonja Afarije. Të dyrë për njëtë i të kanë dërgohë. E qartë. Të më dhikri mua nga shpia. Zonja Afarije. Një e kujqo. Ha, vëzho. Unë e kuptoj, historia e dialituaj pas ka enigma, pikpytje të më dha, dyshime që ju ngrini. Do shta në ditët në vijim, një prej gazetarve mund të vi dhe të takoj nga afër për të sjellë dhe ne një material të plot edhe dyshimet e familjarve që kam pikrish për Fation Myrtaj. Ti mes ditën e sotme... Një të vi, po, unë më të afim, ata të vi të jetë vizë më vratë në aksu. Ata ku kanë thiru kuretit, kanë thiru dhe djalin tim, sa njërit e shpijet dhe atja, unë asit mafë dhe shpi atyre që bërë të dasëm. Sepse, jo, të lutem, që të jemi... Zonja Farije, që të jemi korekt, ju përmëndët disa emra. Emra që dyshoni sa ata mund t'i kënë bërë diçkat keqe djali tua, e kanë kërcënuar me jetë. I kanë rrëne dhe në policin, i kanë rrëne para gjukatës, e pra para plekurin. E qartë, unë uroj që të dëgjojmë nga këta të persona, dhe të na telefonojnë. Është rëndësishme që edhe palën tjetër ta kemi në studio, të kemi zërin e tyre. Unë nuk do të mbaj gjatë në këtë lidhje, sepse të premtoj që në ditët në vijim, ne do vim aty, të xhirojmë dhe pse jo ty kemi dhe në studio. Do më dëgjosh edhe një lapë. Po. Kërësilu që unë në të se jam edhe së murë, nuk jam të rezi. Pelati i kanë dhjetë pistoletë të qunit. Ja ka thosë të koka. Kër i ka thiru policia, përti njësa, një qërem njësa i punisit e mi, ata e kanë më huarë, ka thënë që jo, se të vërtit. A jo, e të vërtit. Zonja Farije, të lutem, duat të mbyll me një mesaj. Ke një mesaj, nuk e di ku ti drejtoj. Kam mesaj. Kam shumë mesaj dhe unë për të thënë, ju lutem spakut ministri drejtësisë,
që të vetetojnë të venat e tunicin, ta i ben ata odhu atunin, na te lati, na i zilë e na i doni. Unë uroj që si Perlati, si u emra që u përmëndë nga zonja Farije, të na kontaktoj dhe të lidhim. Zonja Farije, po shkoj drejt fundit, të premtoj që shumë shpejt do jemi në banesën tuaj dhe ti do jesh në studion e emisionit Pa Gjurmë, të falenderoj dhe të përshëndes nga Tirana. Të falenderoj. Niko, për para se të bëjmë mbylljen dhe njerë pasaportën televizive të Fation Myrtaj, dashumisht 32-vjeçari nga Fieri, i cili rezultoni humbur për familjen pikërisht në datën 16 shtator të vitit 2019 nga qyteti i Vlorës. Gjurmët e fundit janë nga Vlora, dyshohet se u rrëmbyje dhe mendohet se diçka e keqe mund të ketë ndodhur me fatin e Fation Myrtaj. Kush ka informacion qoftë anonim mund na japi një shenjë për të mësuar se çfarë ndodhi me të riun në vitin 2019 në qytetin e Vlorës. Kemi ardhur në fund edhe për mes ditën e sot me dashumiq për të ritakuar sërish të bashk. Mos haroni, Pa Gjurmë vjen çdo ditë tashmë nga ana të premte, ora 15:30 këtu në ekranin e Report TV. Miru pafshim.